Mirëmëngjes edhe një herë gjithë juve që keni filluar ditën me neve. Jemi këtu në pjesën e dytë të takimit bashkë me programin për ditë të mbar dhe në këto momente ne do t'japim një pasqyrë rreth gjendjes aktuale të prekurve me COVID-19 dhe situatës në përgjithësi në menaxhimin e kësaj pandemie në komunën e Gjilonit. Me neve në një linjë të drejtë për drejtë është drejtori për shëndetësi në Kuvendin Komunal të Gjilonit, zotri Selami Gjemajli. Zotri Gjemajli, mirëmëngjesi për juve. Po më dëgjoni? Zotri Gjemajli, jeni duke me dëgjuar apo jo? Si duket, nuk është duke me dëgjuar. Dhe linjën do të provojmë ta inkuadrojmë prap, në fakt drejtorin do të provojmë ta inkuadrojmë prap dhe do të shohim se atë kemi mundësi të komunikojmë, ma do mendja se po, duke bërë me dije se Komuna e Gjilonit pas lirimit të lëvizjeve, kufizimit të lëvizjeve, është njëra ndër komunat që ka numrin më të madh të prekurve me COVID-19 në gjithse janë identifikuar me datën 10 maj, dhe tashmë drejtori është prapë në linjë, besoj se do të më dëgjoj. Zotri Gjemajli, mirëmëngjesi. Uroj t'jeni mirë dhe puna për ju shkon mirë, e di se gjithë akterët apo përfaqësuesit e komunave të ndryshme janë në vlugun më të madhë të punëve, e pa dyshim edhe ju me që këto ditë të fundit kur veç rastet filluan të binë prapë me datën 10 maj në komunën tuaj u identifikuan edhe 11 rastet rëja me COVID-19. Kjo ka bërë që ju prapë të aktivizoheni, s'do mend që nuk jeni që aktivizuar nga kjo, nga menaxhimi i kësaj situate, por që konsideroj se prap do të vazhdoni që të shtrëngoni masat pas rasteve të fundit. Fillimisht më thoni si po menaxhohet këto ditë kjo situatë. Realisht është dita 61 për balljes menaxhimin e situatës për parandalimin e virusit COVID-19. Faktikisht me datën 9 kemi pasë një rast të rezultuar pozitiv që bërim që infekcionit ka pasër një klinikë private në Prishtinë, dhe me pas me datën 10, kemi pasër edhe 9 raste që tjera, që janë gjithsej 10 raste në komunën tonë, dhe ne përmendojmë që të ngërmarim të gjitha masat për menaxhimin e situatës, gjithsesi të rekomandimeve që të bën personat që janë në izolim të menaxhohen, të vetë izolohen, dhe të zbatojnë të gjitha rekomandimet qoftë të institutit kombëtar të shëndetit publik, mirë po edhe të komitetit për menaxhimin e emergjencave në nivel të komunës. Ju jeni duke pritur edhe mostra të tjera, persona kontakti me të infektuarit, kur pritet i keni rezultatet e këtyre mostrave? Realisht dje janë marrë 50 mostra nga komuna e Gjilonit, 70 në region dhe ne kemi pritur në mbrëmje, mirë po, si pas gjitha gjasave, sot gjatë ditës, do të publikohen edhe rezultatet e këtyre 50 mostrave, që janë mostrat kontaktit kryesisht të familjarve të infektuarve nga numri i fundit të infektuarve. Kryetari komunës Haziri ka thënë se është domosdoshmëri që masat të shtrëngohen përsëri. Do të ndodhë kështu realisht këto ditë apo si jeni duke e vërejtur ju situatën atje? Natyrisht na në nivel komunal që nga fillimi jemi në bashkëpunim të ngushtë me qendrën rajonale të shëndetit publik, me spitalin regional, me policinë e Kosovës dhe disa institucionet tjera në zbatim të rekomandimeve. Pas paraqitjes së rasteve të reja, ne që nga dje jemi në kontakt me gjithë familjarët dhe ju ofrojmë aty, jemi afër tyre, ju ofrojmë asistencën e nevojshme shëndetësore, si dhe ndihmë në medikamente dhe nevoja tjera që kanë. Realisht masat të cilat janë të rekomanduara edhe nga instituti, edhe nga nisi komitet, nga qytetarë, përgjithësisht po zbatohen, po respektohen mirë po tani me paraqitjen e këtyre rasteve, apelojme që qytetarët mos të dalin pa nevoja të posaçme, mirë po të respektojnë orarin e daljes në kohë të caktuar.
që 10 të infektuarit janë duke u trajtuar në shtëpi apo janë në klinik? Të gjithë janë në shtëpi, gjendja tyre shëndetësore është stabile dhe jemi në kontakt të vazhdueshëm përmes punëtorëve tanë shëndetësor që operojnë në kadër të qendrës kryesore të mjekësisë familjare, të cilë kontaktohen në bazat ditore nga qendra rajonale e shëndetit publik. A zotri Gjemali, se pasoj e kësaj, keni mbyllur edhe klinikën e pediatrisë në komunën e Gjilanit. Më thani e çfarë po ndodh me rastet e cilat kanë qenë duke trajtuar aty? Sa keni mundësi të inkuadroni në përpara të tjera të spitalit në Gjilan? Aktualisht rastet të cilat janë trajtuar në klinikën në repartin e pediatrisë në kadër të spitalit regional të Gjilanit, tani po trajtohen në qendrën e kryesor të mjekësisë familjare, gjithsesi shërbimet janë mbartur në kujdesin parsor shëndetësor, ku janë të angazhuar specialistë pediatër, të cilat i trajtojnë rastet. Mirë po, rastet më specifike referohen për QKUK, gjithsesi repartin e pediatrisë në Prishtinë. A e ka rënduar kjo ofrimin e shërbimeve në aspektin shëndetësor, kjo situatë në komunën e Gjilanit? Gjithsesi dje nuk ka pasur shërbime në kuadër të repartit të pediatrisë, në vërejtën në një... Patëm një shkëputje, ndërka që shpresim që ta inkuadrojmë prapë për të përfunduar edhe këtë pyetjen të cilën e parashtruam. Besoj se është shumë e interes për gjithë qytetarët që din se çfarë po ndodh në komunën e Gjilanit, kryesisht me vetë faktin se si pasoj rasteve të reja është mbyllur edhe spitali i pediatris, me gjitha të si pas këtyre informacioneve, situata vazhdon tjetë e menaxhueshme. Po, drejtor, në angelin gjysta ma ty tek mbyllja e repartit të pediatris dhe menaxhimi tutje. Po, si se thashe dhe me herët, shërbimet e repartit të pediatris tani janë mbartur në kujdesin parsor shëndetësor, gjithsesi në qendrën kryesore të mjekësisë familjare, përmes mjekëve pediatër, të cilët përderisa të bëhet rihapja e repartit të pediatris, do të ofrojnë shërbime të nevojshme për pacientët që kanë nevojë për këto shërbime. Për sa kohë do të jetë mbyllur spitali? Do të jetë 2 javë apo më tepër? Qysh janë planet? Apo nuk dihet apo? Varësisht prej rekomandimeve të Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik, qendrës regionale të Shëndetit Publik dhe ne si komitet do të marrim vendim për rihapjen e repartit të pediatrisë. Është shumë e rëndësishme dihet rezultati këtyre 50 mostrave të cilat jeni duke pritur. A do të thotë kjo se me vetë daljen e këtyre rezultateve do të ketë shtim të masave më rigoroze sa i përket kufizimit të lëvizjeve dhe mund ndodhe kundërta? A më varet kjo situatë nga këto teste apo veç keni ndarë mendjen që kufizimit të lëvizjeve tjenë më të ashpra dhe gjatë këtyre ditëve? Natyrisht se edhe nga rezultatet e këtyre mostra do të mbarët shumë edhe masat që do të pasojnë, mirë po gjithmonë në koordinim dhe respektim të vendimeve të institutit dhe të qendrës rajonale të institutit shëndetit publik si dhe të komitetit për menaxhimin e pandemisë COVID-19. A do të thotë kjo se ka mundësi Gjilani të hyjë prapë në karantinë? Nuk më varët nga onë, me qef kishme vazhdu me respektimin e masave për lirim të divizjes, mirë po rast të fundit nga bëjmë të mendojmë që ndoshta do të kjetë edhe shtrëngim të masave në respektim të rekomendimit. Apo vrejet kjo nga qytetarët e komunës e Gjilanit se pas shtimit të këtyre masave të rria veç ka filluar prapë të kthehet vedia, sepse jo vetëm Gjilan, po gjithë territorin e Kosovës një farë lirimi ashtu na erdhi edhe si duket haruam se kishim pandemi dhe se kemi akoma pandemi me vetë faktin se u liruan pak kufizimet e lëvizjeve? Natyrisht se vrejet në bazë të raporteve që i kemi edhe nga policia e Kosovës në Gjilan, vrejt, pas këtë raste vrejt, një respektim me maj madhe dhe bëdisemi qytetarëve në respektim të orarit të daljes dhe qarkullimit të lëvizjes i tyre për nevojat të shërbimeve që i marim në
qytet, qoftë në qendra tektore apo edhe në institucione tjera. Zotri Gjemali, unë falenderoj për këtë paraqitje të drejtë për drejtë, punë të mbar juve dhe shumë suksese. Faleminderit, ishte kënaqësi.